Atëherë, me dia të nderuara, ju falemnderit që përgjigjet ka shpejt tesës tonë. Ju njoftoj se Ministria e Shëndetësisë, pas kryerjes analizave në laboratorin mikrobiologjik të Institutit të Shëndetësisë Publike për SARS-CoV-2, për 15 raste të dyshimta, në COVID-19, 2 raste kanë rezultuar pozitive. Pacientët e konfirmuar pozitiv, mirë në klinikën infektive të QKUK-s, dhe gjendja e tyre shëndetësore rezulton të jetë stabile. Njëri nga të konfirmuarit pozitiv në COVID-19 është shtetase italiane e moshës 20 vjeçare, kurse pacienti dytë është kosovar i moshës 77 vjeçare. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik me institucione tjera kanë filluar menjëherë me gjurmimin e të gjitha kontakteve të dy pacientëve dhe janë marrë të gjitha masat e izolimit dhe vetë karantinit të personave me të cilët ata kanë qenë në kontakt. Në këtë moment që po flasim, është mbledhur edhe Komiteti për koordinimin dhe vlerësimin e situatës me COVID-19 në Ministrinë e Shëndetësisë për të diskutuar dhe rekomanduar masat përkatëse konform situatës së re të parapara edhe me planin e veprimit. Për të gjitha rekomandimet dhe njoftimet do të njoftoheni në kohë reale. Faleminderit. Mirëmbrëma të gjithëve. Ne i ftojmë të gjithë qytetarët për qetësi, që të mos friksohen e të mos bëjmë panik, dhe të mos paraqiten në klinikën infektive nëse kanë shenja të sëmundjes. Ministria e Shëndetësisë e ka vënë në dispozicion linjën telefonike për informim dhe këshillim, në të cilën mund të thërrasin të gjithë ata tek të cilët mund të shfaqen simptoma të dyshimta për sëmundje akutet të frymarrjes, ethe, kol, vështirësinë e frymarrjes, si dhe ata që kanë historik të udhëtimit në ndonjë vend, zonë ose territor që raporton sëmundjen me COVID-19 gjatë 14 ditëve para fillimit të simptomave, ose që kanë qenë në kontakt me një rast të konfirmuar ose të mundshëm të COVID-19 në 14 ditët e fundit para fillimit të simptomave. Të gjithë ata mund të thrasim në numrat e informacionit që kemi vënë në dispozicion dhe nuk kanë nevojë të shkojnë direkt në për klinika. Numri është 038-280-800. 038-280-800. 5 linjat të tila janë në Ministrinë e Shëndetësisë, dhe 5 të tjera janë në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Ftohen të gjithë qytetarët që pa panik, por me kujdes të shtuar, t'ju përmbahen udhëzimeve dhe masave parandaluese e të rekomanduara nga institucionet shëndetësore, si dhe të gjitha masave të shpallura nga qeveria e Republikës së Kosovës. I kemi ngritur komisionet e shtabet e nevojshme, përgatitjet janë të gjera, janë maksimale, dhe me kujdes të shtuar të secilit për jush dhe të gjithë juve, të gjithë bashk, do t'ja dalim edhe në këtë betej. Qeveria është me juve, e shteti është për juve. Tash do t'i drejtohet edhe doktor Nasër Ramadani, e më pas do t'i përgjigjemi pyetjeve tuaja. Të nderuar gazetar, pra duke pasur parasysh situatën epidemiologjike, unë mund të them shkurt mbas ekspozes së kryeministrit dhe të ministrit, se Instituti Kombëtar i ka ndërmarrë të gjitha masat paraprake dhe situatën epidemiologjike po e vazhdon me kujdes dhe për çdo informat në vazhdim, ne do t'ju informojmë në detaje se çka do është ndërmarrë dhe çka do të ndërmerret. Është me rëndësi që gjurmimi epidemiologjik i të gjitha rasteve dhe kontakteve bëhet në mënyrën më precize të mundshme, duke marrë parasysh se ekipet e epidemiologëve janë kudo në teren dhe ekipet e infektologëve janë në gjendje gatishmërie në klinikën infektive që çdo rast ta trajtojnë me kujdes dhe me një vigjilencë të lartë dhe me përkushtim të lartë. Ju faleminderit.